Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse të shironi që fytyra juaj të mos plaket asnjëherë, bëni mirë, t'i mësoni këto para se t'jetë vonë. Keni frikë nga plakja, e po ato rrulla poshtë syve, ose te balli, ose në çdo pjesë tjetër të fytyrës, prishin të gjithë ditën e një femre. Asnjë femër nuk do të plaket para kohe, por ndonjëherë kjo thjesht ndodh. Mos u shqetësoni, ja ushqimet që parandalojnë dhe i thonë lam të mirë, rrullave dhe lëkurës së plakur. Një nga ushqimet që duhet të konsumoni më shpesh, nëse doni të keni një lëkur të rinuar, është dhe bizelja. Kur bëhet fjala për të jetuar gjatë dhe të rinohemi, nuk ka rëndësi nëse hamën çdo ditë bishtajore. Bizelet janë një ushqim i rëndësishëm për të gjithë ata që nuk duan të plaken. Ato janë të pasur me fibra dhe antioksidant, të cilat janë elemente të rëndësishme të jetëgjatësisë. Një ushqim tjetër që duhet të bëhet pjesë e menus tuaj ditore, janë edhe arrat. Konsumimi i arrave mund të jetë një nga gjërat më të mira që mund të bëjë për shëndetin. Sigurisht, përveç se ato reduktojnë rrezikun e sëmundjeve ose sëmundjeve të zemrës, janë të rëndësishme edhe për plakjen. Jo vetëm që ju bënë jetë gjatë, por nuk do ju plaket as lëkura. Edhe karota duhet i bëni pjesë e menuve tuaja ditore. Të gjithë i dim vlerat ushqyese që kanë karotat, ajo ju bën më të shëndetshëm dhe më jetë gjatë. Karotat, përveç se do ju bëjnë më jetë gjatë, ato do ju pastrojnë dhe lëkurën, duke reduktuar edhe mundësinë për rrudha. Sardelet. Acidet yndyrore omega 3 që qenën të sardelet, kujdesen për shëndetin tuaj. Ulin rrezikun për të prekur nga sëmundjet e zemrës, diabeti e shumë sëmundjet të tjera. Sigurisht, vlerat ushqyese të sardeles ju bëjnë më jetë gjatë dhe mbajnë larg plakjen. Një ushqim tjetër që duhet të përfitoni më shumë duke konsumuar janë edhe shegët. Kolagjeni që gjendet te shega është i rëndësishëm për lëkurën. Sigurisht, ato fara të kuqe të vogla ju bëjnë më jetë gjatë, largojnë mikrobet nga zorët dhe ju mbrojnë shëndetin tuaj. Bëjeni pjesë të regjimeve tuaja ditore këto ushqime në mënyrë që të marrni sa më larg plakjen e lëkurës. Për të parandaluar plakjen e lëkurës, ne duhet të dim se cilët janë faktorët kryesorë që mund të shkaktojnë rrudhat. Lëkura jonë ka dy stresa, epiderma, stresa jashtme, dhe dermis, epiderma e lokalizuar më poshtë. Rrudhat bëhen në dermë. Derma përbëhet nga kolagjeni dhe disa proteina. Përderisa ne plakemi, trupa tanë fillojnë të prodhojnë më pak kolagjen. Kolagjeni është ai që bën lëkurën tonë më të butë dhe elastike. Mungesa e kolagjenit rezulton në lëkurë të lëshuar dhe plot rrudha. Ja disa faktorë të cilët kontribuojnë në procesin e plakjes. Këta faktore janë: diedhi, pirja e duhanit, dehidratimi, ushqimi i dobët, mimika e fytyrës, ndotja dhe toksinat, plakja natyrale dhe fjetja në krah. Ja disa këshilla për të parandaluar plakjen e parakoshme. Një nga këto këshilla është të mos pini cigare. Të gjithë e dim se sa e dëmshme është duani për shëndetin e njeriut. Ka miliona arsye për të mos e pirë duanin dhe lëkura e rrullur është njëra prej tyre. Qëndroni të hidratuar. Lëkura e shëndetshme fillon që nga brenda. Është mirë të qëndroni të hidratuar me ujë, qumësht, kos, çaj jeshil, sepse ato janë përplot me antioksidant. Këto jo vetëm se mbajnë lëkurën e njomë, mirë po largojnë toksinat nga trupi. Konsumoni më shumë antioksidant. Ndotja e ajrit dhe toksinat nuk mund të rezistojnë antioksidantëve. E vitamina A, C dhe E dhe beta-karoten janë të gjithë antioksidantët. Ja disa ushqime që e përmbajnë më shumë antioksidant. Këto ushqime janë boronicat, spinaqi, arrat, fasulet e kuqe, kumullat e tharta, kivi. Gjithashtu përdorni vaj ose krem jo toksik. Vaj kokosit përmban vitaminë E, nuk ka kimikate të dëmshme në fytyrë. Vaj arganit mund të përdoret nga njerëzit të cilët e kanë shumë fytyrën të yndyrshme dhe vaj kokosit është i tepërt për ta. Atëherë mund të përdorni vajin e arganit.
Gjithashtu për të mbajtur një lëkurë sa më të mirë, bëni maska naturale në shtëpi. Për të mbajtur fytyrën e hidratuar dhe për të larguar qelizat e vdekura nga fytyra, ju mund të bëni maska të ndryshme në shtëpi, si maska me mjalt, maska me mjalt dhe kanel, maska me lule aloe vera, maskë me kos, mjalt e shumë kombinime të tjera. Gjithashtu për të patur një fytyrë sa më të mirë, ju duhet të bëni edhe gjumë të mjaftueshëm. Dërsa ne flem, trupa tanë prodhojnë hormonin e rritjes njerëzore. Ky hormon është ai që nxit rritjen dhe riprodhimin e qelizave, duke përfshirë qelizat e lëkurës. Kur ne nuk flem mjaftueshëm, trupët tanë prodhojnë kortizol, një hormon stresi. Kortizoli ngadalëson në rritjen, mirëmbajtjen e indeve, të cilat rezultojnë në një lëkurë më të thatë. Edhe gelatina është shumë e mirë për lëkurën. Rrullat formohen kur trupat fillojnë të krijojnë më pak kolagjen. Gelatina është e bërë nga kolagjeni i gatuar, i cili vjen nga derrat dhe lopët. Pra, duke marrë një shtojcë delikate të kolagjenit, është mirë që të mbani rrullat larg. Gelatina arrit mbushjen e linjave të imta dhe fshin rrullat. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Ne shikojmë vetën në pasqyrë dhe papritmas vemë re një rrullë që nuk ka qenë aty më përpara. Lëkura jonë shërben për shumë qëllime. Lëkura e fytyrës është veçanërisht e ekspozuar dhe qëndron në krye, prandaj është e prirur për të dëmtuar. Por çfarë shkakton plakjen e lëkurës së fytyrës dhe çfarë mund të bëni për të? Këtu janë disa faktorë që shkaktojnë plakjen e parakoshme të fytyrës, dhe një nga faktorët kryesor është diellji. Ekspozimi ndaj rrezeve të dëmshme të diellit është një faktor i madh dhe është më i dëmshëm se sa mosha kronologjike në shfaqjen e rrullave, duke ulur elastinën e lëkurës dhe fortësinë e saj. Në fakt, rreth 70% e procesit të plakjes së lëkurës varet nga sasia e diellit që lëkura jon është e ekspozuar gjatë gjithë jetës sonë. Rrezatimi diellor përjashton shkatrimin e fibrave të kolagjenit të lëkurës tonë përmes procesit të oksidimit. Pirja e duhanit. Pirja e duhanit shkakton rrullat të parakoshme, zakonisht shfaqen në vend ku lëkura është shumë e hollë, si që janë ato në anën e syve dhe mbi buzën e sipërme. Këto linja tipike me pirjen e duhanit mund të shfaqen në 10-15 vite para se të paraqitet në mesin e jo duhanpirësve. Arsyeja për rrullat e parakoshme në mesin e duhanpirësve qëndron në uljen e nivelit të vitaminës C në gjak, e cila është 60% më ullët në krahasim me nivelet e gjetura në gjakun e jo duhanpirësit. Një dietë e ullët në fruta dhe perime mund jetë shkaktari tjetër. Fruta dhe perimet janë burime kryesore të antioksidantëve në të ushqyerjen e përditshëm. Antioksidantët neutralizojnë dëmin oksidativ lidhur me ekspozimin e zgjatur në diell. Gjithashtu fruta dhe perime të pasur me vitaminën C janë thelbësore për prodhimin e duhur të kolagjenit. Genetika. Trupi ynë ka një aftësi të natyrshme për të prodhuar enzima që veprojnë si antioksidant, së bashku me aftësinë për të korrigjuar dëmin individual të ADN-së, që është e pranishme në kodin gjenetik. Megjithatë, prindrit tanë ndikojnë në shkallën e dëmit të shkaktuar në lëkurën tonë gjatë procesit të plakjes. Edhe stresi është një faktor kryesor. Stresi i zgjatur emocional shkakton rritjen e sekretimit të hormoneve të stresit, të tilla si kortizoli ose adrenalina. Hormonet e stresit përshpejtojnë procesin e plakjes, që përfshin shtypjen e sintezës normale të indit lidhor, trashja karakteristike e fytyrës dhe rrudha të thella. Edhe mimika e fytyrës luan një rol kryesor në plakjen e saj. Tendenca për të biseduar me lëvizje të tepruara të fytyrës mund të shkaktojë rrudha të shumta. Zakonisht fëmijët kanë në tendencën për të imituar prindrit e tyre në lëvizjet karakteristike të fytyrës gjatë bisedës. Përdorimi intensiv i muskujve të fytyrës sjell linjat e egzageruara në fytyrë. Për shembull, vetullat e vrentura të përsëritura shkaktojnë shfaqjen e linjës në mes të vetullave dhe mund të bëhen të përreshme. Edhe mungesa e gjumit mund të shkaktojë plakje të lëkurës. Gjatë fazës së gjumit të thellë, gjendra hipofizës së trurit sekreton hormonin e rritjes. Ky hormon ka rëndësi të madhe në mbajtjen e indeve të ndryshme të trupit
dhe rinovimin e tyre, duke përfshirë edhe indet e lëkurës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.